Ish kreministri Sali Berisha ka theksuar se sieljet e fundit të liderit të mazhurancës Edi rama janë shfaqe të humbjes së zgjedhjeve të 21 qëshorit. Në profilin e ti në Facebook, Berisha shkruan se të meri humbjes po e luan ramën nga fiqiri, kështu pas i kalon nga sheshi në shesh me mashtrimet e mëdha në kuriz me vilën e ti 1.5 milion euro në surel, pas i ka rritur në 4 herë mirimin e shqiptarve dhe po përze mira për i në këto dit në eksod dhe për azil politik, Edi rama tani përbën po fushat të pa dëgjuar kur më par. Thekson

Ish kreministri vendit nuk kalon pa komentuar edhe rastet e dhunës nga opozitës duke theksuar se Edi Ramën e ka zëndë të disfatës. Duke ju referuar Ramës, Berisha shkruan se sa i me imaginatën e të somurit për sërit të njëtën shaka, bajate të burave që ju anë bledhin gratë apo që i kanë fri gratë dhe që i zhveshin gratë pasi unë byllin derën. A i tërbuar nga akuzat e drejta opozitës nda i qeverisë për mashtrimet dhe dështimet e saj, shkruan Berisha, i konsideron të akuzas si prish rendi dhe qëtsie. Prisni, kjo është vetën fil zgjedhimi, të meri disfatës do të luaj ramën kretësish nga fiqiri, mbyllë komentin e ti ish kreministri Berisha.